Zoti Merkoçi, të kalojmë pak në Kosovë, teksa vendi shkon drejt zgjedhjeve të përgjithshme të parakohshme parlamentare pas krizës për moszgjedhjen e presidentit. Si mendoni, këto zgjedhje do të jenë një zgjidhje për Kosovën apo do të shkohet në një krizë tjetër politike? Kjo është një krizë e sajuar dhe ashtu siç në Shqipëri, edhe në Kosovë ndodh e njëjta histori. Pra bëhet e njëjta politikë. Politika pazare. Siç bëhet në Shqipëri politika pazareve, ashtu bëhet edhe në Kosovë politika pazareve. Ishte një krizë e cila është e stisur, e panevojshme, një krizë që mund të zgjidhesh fare thjesht. Por Albin Kurti nuk donte ta zgjidhte dhe e çoi vendin për herë tretë në zgjedhje të përgjithshme. Kjo për një arsye të thjeshtë, sepse të gjithë atje kërkojnë jo të punojnë për Kosovën, jo të bëjnë diçka të mirë për Kosovën, por mundohen vetëm thjesht për karrikën e tyre. Albin Kurti doli që ne duhet të marrim mbi 60% të elektoratit. Në të njëjtën kohë kur Vjosa Osmani bashkë me Adi Xhikun kërkonin që t'ju jepshin këtyre votat si mos futet Kosova në zgjedhje prapë në një ngërç tjetër për mos me kalu mas 3 muajsh prapë në zgjedhje. Pra, është një situatë shumë e keqe ku asnjëri nga ata që pretendojnë se bëjnë politikë nuk bëjnë asnjë lloj politike. Ata mundohen thjesht për karriket e tyre, mundohen thjesht të marrin pozicionet e tyre dhe Albin Kurti kishte një synim të vetëm, të kthejë Kosovën ashtu siç e bëri, siç e ka kthyer Rama Shqipërinë, pra në monoparti. Nuk është problemi se do të zgjidhte Vjosa Osmani, asu nuk isha që Vjosa Osmani të zgjidhesh presidente, sepse nuk ka bërë absolutisht asgjë për Kosovën, pavarësisht asaj propagande që flasin e bëjnë e që dalin se këta janë mësuar me politik fotosh, nuk dinë bëjnë politikë. Këta dinë bëjnë vetëm nej foto. Dhe mund të kishte mundësia të shumta dhe figura, qoftë figura akademike, qoftë figura politike që mund të merrin mund të merrin postin e presidentit për ta përfaqësuar në mënyrë më dinjitoze atë vend. Ka në Kosovë, nuk është se s'ka, paktën tashmë ne kemi kontakte dhe dim që ka njerëz sa të duash për ta përfaqësuar vendin shumë më mirë se sa ata që kanë përfaqësuar deri më sot presidentën në Kosovë, por gjithmonë këtu flitet për një politikë partijake. Pra, presidenti duhet dali patjetër nga një parti e cila është në pushtet, e cila kërkon t'i marrë të gjithë postet, thashë edhe ta kthej Kosovën në monoparti. Edhe opozitën ta ketë thjesht si fasadë, ashtu siç përdoret edhe në Shqipëri opozita si fasadë, dhe mos të ketë gjithë duart e lira pastaj Albin Kurti për të bërë gjithçka. Mos harroni se Albin Kurti është pjesë e së majtës dhe ngul këmbë gjithmonë që e majta nuk ka sjell ndonjëherë progres, nuk ka sjell vetëm regresin në çdo vend që ajo merr pushtetin. Në këtë rast Albin Kurti është i favorizuar me këtë lloj krize politike apo e ka pas pamundur që të zgjidhte një emër konsensual për të qenë president i Kosovës? Albin Kurti ka synimet e tija, mos harroni se edhe Albin Kurti është pjesë e Sorosit, ashtu siç janë edhe shumë politikanë atje në Kosovë, apo këtu në Shqipëri janë gjithë, po edhe në Kosovë pjesa më e madhe aty janë pjesë e Sorosit. Por ndikimet që ka edhe Serbia atje për të i leverdisë që të ketë një Kosovë që të jetë asmish aspesh, pra të ketë këtë lloj gjendje politike, situate të tillë. Albin Kurti e di shumë mirë që edhe po se zgjodhi presidentin, tashmë është kthyer në një kryeministër part-time, themi, i përkohshëm, i zgjat këto postet e kryeministit pa mandat. Vazhdon të jetë kryeminist në detyrë dhe aty i leverdis kjo lloj gjëje. I leverdis për të arritur shumë synime të tija personale apo dhe të partisë tij e cila tash përfaqëson majtën totale në politikën
e Kosovës, jo se të tjerët janë më të djathtë, por të paktën nuk janë të deklaruar të tillë. Kështu që Albin Kurti do krijojë vetëm kriza në Kosovë dhe do të vazhdojë ato propagandën e Kosovës, por duke e kundërshtuar Serbinë vetëm me deklarata dhe pa e kundërshtuar në mënyrë institucionale. Pra, jo më kot tash atje ka njerëz të cilët kanë luftuar për Kosovën, njerëz të cilët janë edhe akademik, njerëz të cilët kanë reputacion në Kosovë, por ashtu si në Shqipëri dhe në Kosovë ata lehen e hije dhe nuk afrohen apo nuk propozohen për të vetën arsye sepse do dalin jashtë kontrollit qoftë Albin Kurtit apo çdo partie tjetër që ndodhet në Kosovë. Duhet të kuptojmë një gjë që i dhimbset më tepër, fëmia më tepër i dhimbset nënës. Pra, ata që kanë luftuar për Kosovën dhe që sot janë në Kosovë, por nuk janë të aktivizuar sepse partitë politike nuk duan njerëz të cilët kanë ndrerë dhe kontribute. Jo më kohë tash atje ka dhe akademik të shumt, por nuk afrohen thjesht nga partitë politike, nuk propozohen, nuk afrohen sepse nuk duan. Ta duan të ngelin brenda vorbullës të tyre për të bërë gjitha pazaret e gjitha gjërat. Po të shihni për shembull deklarimin e Vjosa Osmani. Vjosa deklaron unë do punoj për Kosovën. Pra ajo në 5 vjet që ishte për president e Kosovës nuk ka punuar asgjë për Kosovën, se s'ka asnjë njohje Kosova në atë që ka qenë Vjosa Osmani. Dhe nuk ka asnjë afrim me Bashkimin Evropian, përkundrazi ka bllokade nga Bashkimi Evropian. Dhe çuditërisht këta njerëz të cilët kanë bërë këtë lloj politike, këta njerëz kërkojnë akoma të marrin pushtet, sepse Vjosa Osmani supozojmë ishte presidente, nuk ishte pse dilte më dhe të bënte deputetet, se kishte arrit majat e politikës. Moment që arrin majat e politikës, patjetër që duhet largohesh nga politika, nuk duhet të jesh më pjesë aktive e partive politike, mund të qëndrosh në fondacion nuk di ku, po asnjëherë të jesh pjesë e partive politike. Po thash, ashtu siç ndodh në Shqipëri, ashtu ndodh edhe në Kosovë. E njëjta situatë, e njëjta mentalitet dhe e njëjti kulturë politike ndodh edhe në Kosovë siç ndodh në Shqipëri. Do të kalojmë edhe te Vjosa Osmani dhe roli i saj kundrejt Albin Kurtit, po të mbetemi te ky i fundit, i cili në mbledhjen e Këshillit Përgjithshëm të Vetëvendosjes deklaroi se atë kërkojnë ta eliminojnë politikisht dhe nuk e shohin dot me sy. Në këtë rast, a ka një eksponent politik në Kosovë që mund ta eliminojë Albin Kurtin dhe ta nxjerrë nga skena politike? Nga skena politike Albin Kurti nuk del sepse kam shtetin e Sorës e tjerë, rrath parë. Por që mund të humbasi, mundet edhe të humbasi, por do humbise në një formë tjetër, jo në këtë formë, duke afruar apo duke linçuar Vjosa Osmani. Duke linçuar Vjosa Osmani të jeni të sigurt që nuk ka për të opozita, nuk ka për të qenë në gjendje për të marrë shumicën dhe të jeni, domethënë, e shoh të pamundur, pavarësisht se mund ngrej një numër votash apo një numër deputetësh, por nuk mund bëhet shumicë. Kjo nuk diskutohet që nuk mund bëhet shumicë, dhe ajo që synohet edhe në politikën e Albin Kurtit synon që ai të fitoj i vetëm. Jo pa qëllim, thash, deklaratat e tij që bëri që ne duhet kemi mbi 60% të votave, pikërisht vetëm për të bërë kurumin dhe për të vazhduar pra të marrë legitimitetin e tij si kryeministër, se thash është bërë si një kryeministër hecejake, kryeministër pa mandat, themi, i emëruar, vazhdon të jetë i emëruar, nuk ka mandat të plot, të legitimitetin e tij të plot. Dhe kjo e bën atë që të luajë këtë lloj politike dhe të vazhdojë ta mbajë Kosovën varur. Në të njëjtën kohë që thash, Kosova ka nevojë për shumë marrëveshje, sidomos me Bashkimin Evropian apo edhe me vetë Shtetet Bashkuara të Amerikës, por në këto momente nuk mund të kemi absolutisht asnjë lloj gjëje pikërisht për këtë lloj situate. Dhe Albin Kurti do vazhdojë në kokën e tij ta zvarrisi këtë derisa ta lodhi themi popullin e Kosovës që të arrijë në një moment ku thot merret drejtje edhe bëj çfarë dush. E kupton, deri këtu do shkojë.
deri në këtë pikë do shkojë. Synimi i Albin Kurtit ky është, që të shkojë deri në këtë lloj pike. Pra ta lodhi popull këtë lloj zgjedhjet, të zvarrisi zgjedhjet deri në moment sa thonë merrem ose s'kemi çfarë bëjmë tjetër. Pra zgjedhi keqe më të mundshme. Ndërkohë, Vjosa Osmani apo përgatit një skenar se si mund të arrëzoj Albin Kurtin në zgjedhjet e qershore, duke qenë se ajo e një më nga afër dhe i di po themi ato sekretet e tij në politikë? Që politikë bën Albin Kurti dhe Vjosa Osmani, si lloj politikës kanë bërë deri tani. Pazare kanë bërë, të dy. Të dy palët kanë bërë pazar. Mos harroni, Vjosa Osmani ka qenë ajo që kur ishte KLDK-ja e shau e degradoi, se politikën kështu e kanë këta me të shame. E shau e degradoi, pastaj vajti dhe vendosje shau LDK-n, nuk la gjopa thonë për LDK-n derisa doli edhe publikisht dhe kërkoi që populli i Kosovës mos ta votonte LDK-n, dhe pastaj u prish prap me Albin Kurtin, filloi të shaj Albin Kurtin edhe u bashku me Abdi Xhikun pikërisht për t'i dhënë edhe një frymëmarrje Abdi Xhikut. Pra ne tash është politikë pazare, nuk është politikë reale, është politikë pazare. Dhe Abdi Xhiku ka pozicion shumë të keq në LDK dhe tashmë bashkimi me Vjosa Osmani sikur ka dhënë pak frymëmarrje. Me po këto zgjedhje tash i thash, sado që të mundohen prap nuk do ta arrijnë dot. Nuk do ta arrijnë dot atë kurumin për të marrë dhe për të arrëzuar Albin Kurti. Do jetë prap Albin Kurti, sipas gjykimit tim, pavarësisht nga votat që do kenë, Albin Kurti do jetë prap një kryeminist tranzitor. Dhe Kosova me keqardhje them, po Kosova do shkojë prap në zgjedhje. Vetëm një ndërhyrje, qoftë dhe sidomos në Shtetet e Bashkuara deri në fund nuk di çfarë do mund ndodhi, mund bëj të mundur që të zgjidhet ky ngërç. Shqiptarët dhe partitë politike që janë në Kosovë nuk e zgjidhin dot të ngërç.